Jo, ajo s'ke po aktivistëve, ajo është por ideja e sondazhit. Jo, ajo nuk ke po enta kryeministri përdori disa gënjeshtra në adresimin e tij, gënjeshtra në kuptimin bukfal të fjalës. Cilat për shembull? Tha Kosova ka arrit shkallën më të lartë GDP-së së zhvillimit ekonomik në Evropë. Kjo do më thonë është një gënjeshtër lapidare. Gënjeshtër lapidare. Me këtë gënjeshtër mundesh vetëm qorrat që i ki mrapa, që të vinë si më hybë për mas, me i mashtru e me ju thonë një botë që nuk përshekhni, unë ju tregoj është krejt me lule. Vetëm hadë një mazonit të. Gënjeshtra e dytë ke për vaksinat. E ka përdor edhe gënjeshtari ti junior, Arben Vitia, në adresimin e ti, se Kosova qenë ka e para e dyta në Evropë për vaksinim. Kurse Shqipëria i ka 900.000 vaksionum me dozën e dytë, edhe i ka edhe 150.000, Maqedonia 200.000 me dozën e tretë, nuk i nevoj më ndërhy. Me dozën e tretë, do ju gënjeshtra, po unë pi ju kthej, të gënjeshtrat e populizmit. Ja, nuk është gënjeshtër me të boka bëtore. Pa i Konica, për dijen tonë e Zoti Shada, pa i Konica, një 15 vjetë, 20 para Orvelit, që e shkru në librin për manipulimin, për atë ministrinë e dëvërtetës, për me i bom, mi hypë, mi shku mrapa, bolshevik të atërë, edhe majtista të qora, se... Qora nuk është shumë... Qora është brainwash, apo do në brainwash trush për ljarë. Po, dhe ma rona... Qora është problematike, se mund të prejkët ata cipë... Aha, e, trush për ljarë, ma mirë, edhe ma i sakt jëmë tani mandeja të. Po. Do me thonë përdorin kësi parola, kësi gënjeshtrat cilat për 3 sekunda i rëzën. Por, problemi ka të bëjnë me manipulimin. Thot për 6 mujë ditë, me masat që i kena ndërmarë, ne kemë rritjen matë modhe ekonomike. Shikoni, asni gjimnazist i drejtimit ekonomik, vetëm gjimnazist, po, la studime ekonomike, shkollë, mes me magistraturë, doktoranturë. Gjimnazist që i ka kry ekonomin e din që i masat fiskale, pakot fiskale, politikat ekonomike, zhvillimore, tek mas një vjetë i mujnë me pas një efekt i cili është i dukshëm akoma jo i matë shumë që me thonë i kalumë këjtë Evropën. Pro, kësi adresime është me dëvërtet kur dënë një thy inteligencën edhe aktivistave tu. Dhe pse ka shkumë kitë ekstrem, do me thonë këllë, dhe që dinë që i po përhapë këtë njështën. Kitë ekstrem ka shku e këmë thonë para 3 ave këtu, se bashkë këto sondajët nuk i dilëshin për masët ti. O pse nuk pidarin sondajët, jënë dy asy qënësore. E para asy qënësore, është sepse lista guzosi që po dje dhe par dje, në video që u publiku nga një ish kolegë, kolegë dhe matutje joni, po ish kolegë dhe në studio, është shkërmoqë. Sepse u dhezë vetësoj i ka ndolë rana, si ka taku aktivistat që 4-5 mujë lista guzo. Dhe gjithmonë këtu me gabim në i herë, dhe unë për e thomë, ose për themi ne, vëtë vendosja i ka fitu 50%. Jo, vëtë vendosja me Vjosa Osmanin. Dhe kjo nuk vlerën këto zgjedhje. Pra ndaj si ka ndolë rezultatet, dhe e dyta i ka pasë edhe 143.000 votus diasporës, tani janë vetëm 12.000.